Ditlindjet shpesh shoqërohen me kohë të lumtura të rrethuar nga miqtë dhe familjarët tuaj më të ngushtë. Një vajzë ishte e mërzitur prandaj zbuloi se nëna e saj mbeti vetëm gjatë ditlindjes, pasi asnjë nga mysafirët e ftuar nuk erdhi në fest. Edi ndau shqetësimin e saj dhe pranoi se çau për sprovën. Në një video në TikTok ajo shpjegoi se si nëna e saj kishte ftuar mbi 40 njerëz për të festuar ditën e saj të veçantë, por askush nuk i erdhi. Mira përdoruese nxitua në komentet për të ndarë trishtimin e tyre në lidhje me kalvarin, me disa që i uruan nënës së zhgënjur një ditëlindje të lumtur. Ndoshta mesazhi më befasues nga të gjithë ishte nga ylli kryesor i Stranger Things, Noah Schnapp. Unë do të isha atje, gëzuar ditëlindjen, shpërtheu ai raporton The Mirror. Një tjetër shkroi se unë do të paraqitem vetëm për të, ajo meriton shumë më mirë. Duke i qetësuar përdoruesit e mërzitur, Edi ndau një video të përditësuar ku ajo dhe motrat e saj i kënduan për ditëlindjen e nënës së tyre. Nëna është mirë, është e lumtur, faleminderit për gjithçka që keni thënë, shtoi ajo në një video tjetër.